shkruan Klodian Tomori. Qeveria e cila sot thot se po bën luftë me informalitetin, ka instaluar në Shqipëri një nga sistemet më të padrejta të taksimit në planet. Kjo e jona është qeveria e vetme në botë që takson hallin, por jo luksin. Mjafton vetëm një shembull për ta ilustruar. Akciza e naftës. Shqipëria takson me akcizë 35 lekë të reja çdo litër nafte që përdorin ambulancat në çmuar. Takson me 35 lekë për litër çdo litër naftë që përdorin fermerët për të prodhuar. Çdo litër naftë që përdoret për ngroja apo transport nga të pasur dhe të varfër, por ka një kategori që qeveria shqiptare po ia jep naftën pa taksa. Këta janë miliarderët që kanë jahte. Duket e pabesueshme, por është e vërtet. Karburanti me cilin furnizohen jahtet në Shqipëri e ka akcizën zero, nuk paguan asnjë lekë. Kjo është arsyeja se pse në brigjet e Shqipërisë duken shpesh jahte të mëdha të pasanikëve europian apo edhe atyre rus, sepse jemi vetmi vend në botë që ua japim naftën pa akcizë, sepse jemi vetmi vend në botë që taksojmë sëmundjen, taksojmë bukën e gojës, por jo luksin. Para 2 vjetësh erdhi superjahti një miliarderi rus në Sarand, erdhi vetëm për të furnizuar me karburant, sepse po ta furnizonte në Greqi, Italia apo në Maltëzi, do të paguante 50 deri në 100.000 euro më shumë vetëm për një mbushje. Shumica jahteve mund të marrin deri në 100.000 litra karburant me një mbushje. Pra sa herë që një miliarder vjen dhe furnizon jahtin me karburant në Shqipëri, qeveria jon i fal 30.000 euro. Nuk i fal lekët vetë, por paratë popullit më të varfër të Europës. E dini pse bëhet kjo? Po të pyesësh qeverinë, thotë për të nxitur zhvillimin ekonomik dhe turizmin, por është gënjeshtër e poshtër. Asgjë nuk fiton ekonomia dhe turizmi nga jahtet që vijnë dhe marrin karburant në Bregdet. Vetëm do të deti. E gjitha bëhet për një arsye tjetër, që të fitojnë lek oligarkët dhe tregtarët e karburanteve. Drejti ishte Dulaku që kishte portin e jateve në Sarandë dhe vuri taks private, e hoqën se po ja bëjnë gati një tjetri më të fuqishëm. Ja ka kopësitur letrat Ministria e Infrastrukturës, vetëm emri nuk i ka vënë te kriteret e tenderit. Do të ketë koncesion 35 vjeçar në portin e jateve në Sarandë dhe me një kur vriten dy zogj. Do grabitet toka publike në gjirin më të virgjër të Bregdetit Europian, sepse për fat atë zonë atje deri tani e ka patur ushtria dhe nuk ka lejuar asnjë ndërtim. Nga ana tjetër, do instalohet koncesioni 35 vjeçar për të furnizuar jahtet e miliarderëve me karburant pa taksa. Ja, kjo është vendimarrja kriminale. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.